Masat e ashpra shtypse ndaj protestave paqësore në Myanmar, Rusi dhe vendet të tjera në botë e vunë në provë premtimin e administratës së Zotit Biden për të bërë të drejtat e njeriut gurë themeli të politikës së jashtme amerikane. President Biden is committed to putting human rights back at the center. Presidenti Biden është i përkushtuar të vendosë të drejtat e njeriut përsëri në qendër të politikës së jashtme amerikane, dhe ky është një angazhim që unë dhe i gjithë departamenti i shtetit e marrim shumë seriozisht. Disa ekspertët të drejtave të njeriut thonë se Presidenti Biden dhe Sekretari i Shtetit Anthony Blinken kanë përçuar qartë një ton të ndryshëm për të drejtat e njeriut në krahasim me administratën e ish-presidentit Trump. The Biden administration has made this unequivocally clear. Administrata e Zotit Biden e ka bërë mjaft të qartë se trajtimi i ujkurve është i egër dhe se qeveria amerikane nuk do të mbyllë sytë para një situate të tillë. Është një ndryshim rrënjësor qëndrimi për të drejtat e njeriut në Kinë. Mendoj se gjatë administratës së mëparshme nuk ju dha vëmendje mjaftueshme abuzimeve me të drejtat e njeriut, qoftë në rajonin Xinjiang apo në Hong Kong. Ekspertët tjerë gjithashtu vërejnë vëmendjen e administratës tek të drejtat e njeriut. Sanksionet ndaj gjykatës penale ndërkombëtare u hoqën. Filloi përsëri angazhimi për të drejtat e gruas. Kemi parë shumë mbështetje për komunitetin LGBT në gjithë botën, mbështetje për shoqërinë civile dhe sigurisht të drejtat e njeriut janë përmendur mjaft shpesh, veçanërisht nga sekretari i shtetit Blinken. Thot Sara Holewinski e organizatës Human Rights Watch. Por përsa i takon lindjes së mesme, zonja Holewinski dhe ekspertët tjerë thonë se ka akoma hapësirë për përmirësim. Ka pasur dhe disa hapa të gabuar, pra veprime praktike dhe jo vetëm deklarata, ku përfshihen shitja e armëve për Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Egjiptin, dy vende të njohura për shkeljen e të drejtave, pra kemi akoma punë për të bërë. Ekspertët thonë se megjithëse ndryshimi i tonit është i rëndësishëm, sfida e vërtetë do të jetë mënyra se si administrata e Zotit Biden mund të mbajë përgjegjëse vende si Rusia ose Kina për abuzimet e të drejtave të njeriut. Kur sekretari i shtetit Tony Blinken thotë se ajo që po ndodh me ujgurët në Kinë është gjenocid, ky është njëri aspekt, por përveç kësaj duhen masa për të imponuar një kosto Kinës për ato veprime, ndërsa bëhen paralelisht përpjekje për të siguruar bashkëpunimin e saj për klimën, pandeminë dhe çështjet të tjera. Me rritjen e numrit të vdekjeve nga COVID-19 në Indi dhe vende të tjera, ekspertët e të drejtave të njeriut thonë se dhënia ndihmës kritike është një çështje tjetër kryesore këtyre të drejtave. Ata po bëjnë thirrje Shteteve të Bashkuara dhe vendeve të tjera të pasura të heqin dorë nga të drejtat e pronësisë intelektuale ndaj vaksinave për të lejuar një qasje më të madhe ndaj tyre, duke shpëtuar kështu jetë njerëzish.